Dhe prandaj, ata që kishin organizuar vrasjen e bosit të organizatës ku funizoi Ergys Dashi, kanë organizuar dhe ngjarjen të cilën ne kemi publikuar videon. Ngjarja në Mosgaboj ka ndodhur 22 janar po të këtij viti. Dhe nëse shikoni, edhe pse në lokal kishte njerëz armatosur, ai nuk e ka parandaluar dot vrasjen, autori ka hyrë brenda, ka qelluar. Skena, ajo që duke në video në ekzekutim, në fakt duke me vogli nga përmasat e reale që ka lokali, sepse ishte goxha i dukshëm, pra goxha i madh, hapësira ishte goxha e madhe. Ne komunikuam me menaxherin, ja kujtuam të ngjarje, dhe ai tha kjo është ngjarja e fundit dhe e madhe që ka ndodhur në atë lokal, se nuk ka patur ngjarje tjera, tha. Por nuk ndjes të ndërpres për ta shoqëruar ndoshta edhe me një kjo jam pamjet. Kjo video që e ke bërë ti vet. Dhe pamjet, po. Më fal, më bën përshtypje se ke zgjedhur pikërisht këndin me cilin shihet dhe nga kamerat e sigurisë ngjarja e atentatit dhe ke përzgjedhur po atë kënd dhe fokuson tavolinën aty ku ka qenë. Po pikërisht aty ka qenë ulë dhe po të shikoni edhe njerëzit që janë në lokal, duket që nuk janë qytetarë zakonshëm që kishte Guayaquil-i. Ne u interesuam në lidhje me këtë ngjarje. Autoritetet nuk është se kishin përparuar shumë dhe nuk është se kishin ndonjë shpresë të madhe që zbuloi se kush e ka vrarë Ergys Dashin. Pra shqiptarët ishin ekspozuar përballë autoriteteve në Ekuador për vetëm një fakt sepse kishte patur shumë ngjarje me pasojë vrasje. Kishte patur disa atentate dhe vrasje të shtetit shqiptar që i kishin vendosur në qendër vëmendjes. Edhe pse në fakt autoritetet e antidrogës së Ekuadorit shqiptarët i fusin atë që njihej si karteli ballkanik. Ashtu quhet karteli ballkanik. Karteli ballkanik, po nuk ekziston një kartel ballkanik dhe në kontaktet që patëm aty edhe me prokurorinë e Ekuadorit, e Guayaquil-it, edhe me antidrogën e Guayaquil-it, edhe me autoritetet policore atje, njohja për grupet shqiptare atje ishte minimale. Pra ata pothuajse nuk na njiftin. Nuk na njihnin. Nuk e kishin idenë se çfarë përhecsonin shqiptarët. Pra ata i fusin te karteli ballkanik, fusin serbët, kroatët, malazezët, bosnjakët, më pak prezent që pasur grek, po grek në fakt ata ishin shqiptarë me dokumenta greke. Pra, Bulgar, Rumun, pra ata nuk konceptonin dot, nuk ishin idenë që në Ballkan shqiptarët dhe serbët janë në një konflikt, shqiptarët dhe grekët kanë një problematik tjetër, bosnjakët edhe serbët kanë një konflikt tjetër, kroatët dhe serbët kanë një problem tjetër. Pra, ata i fusin të gjithë te kjo shporta e madhe dhe quani karteli ballkanik. Pra, të dhëna më të sakta që unë pash atje që ata kishin për grupet tona, sigurisht në midis njerëzve që biseduam, ishte analisti i antidrogës, i cili presupozoi që kishte njohje më të mirë të grupeve shqiptare. Dhe nga informacioni që unë pash atje, pra informacionin më të mirë që kishin ekuatorianët e kishin prej aladve dhe ata, e kishin ose nga DEA amerikane, ose nga antimafia italiane. Pra, italianët dhe amerikanët ishin ata që kanë çuar informacionin më të saktë për shqiptarët atje. Dhe ata nuk ishte se ata kishin një ide se kush qëndron aty, po nuk e dinin si funksiononte struktura e plot e organizatave shqiptare, duke nisur nga Shqipëria, në Bashkimin Evropian, në Amerikën Latine, në Azi, në Dubai, konkretisht dhe në Abu Dhabi. Pra, ata dukeshin ende larg kësaj shpërbërjes. Diçka tjetër duhet kujtoj që pjesa më e madhe e atyre shqiptarëve që ndodhen atje, pra që merreshin me organizimin e ngarkesave të kokainës, dhe ne kemi parë që janë rritur ndjeshëm ngarkesat që vinë në Evropë, nuk ishin domosdoshmërisht kriminal, nuk ishin persona në kërkim, nuk ishin persona në precedent. Pra me ligjin atje ishin në rregull. Ishin persona, ishin biznesmen të palishëm. Pra, figuroni si biznesmen, kishin hapur një aktivitet atje, kishin një kompani, legalisht, pavarësisht se qëllimi i tyre ishte diçka tjetër. Në të vërtetë, aktiviteti i tyre ishte diçka tjetër dhe ajo që ishte legale ishte mbulim për ata që për aktivitetin tjetër. Por kjo i bënte ata, për ata që ishin më të ekuilibruar, që të qëndronin për një kohë të gjatë aty para në sy dhe pa u bërë prej atentateve.